Ushtria izraelite ndërmerr një val të re sulmesh ajrore ndaj Gazës, luftimet në rajon hyjnë në javën e dytë të tyre. Sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken thotë se Washingtoni po punon intensivisht për t'i dhënë fund dhunës në Lindjen e Mesme. Me mira të evakuar një indi në pritjet e një ciklonit fuqishëm që pritet godas bregdetin perëndimor të vendit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni mos pajtimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, pamundësuan miratimin e një deklarate të përbashkët të vendeve të Ballkanit Perëndimor, në takimin e presidentëve të rajonit njohur si procesi Brdo-Brioni, një nismë Slovenisë dhe Kroacisë. Do të njohim me ecurinë e procesit të vaksinimit në Kosovë, mes debatesh për keq menaxhim që quan në radhë të gjata në kryeqytetin e vendit. Kamera e zërit Amerikës ishte sot në Mitrovicë. Në Tiranë, një grup veprimtarësh dhe organizatash për drejtat e njeriut shënuan sot me një tubim në sheshin Skënderbej ditën ndërkombëtare kundër homofobisë. Izraeli vrau një komandant të lartë militant palestinez në Gazë sot gjatë sulmeve ajrore të cilat tha se kishin gjithashtu në shënjesur tunelet nëntokësore të përdorura nga Hamasi. Ndërkohë, grupet islamike ndërmorën sulme të reja me raketa kundër qyteteve izraelite. Sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken tha sot se Shtetet e Bashkuara po punojnë intensivisht për t'i dhënë fund dhunës. Vdekja e komandantit të Gjihadit Islamik për Gazën Veriore, Husam Abu Harbid, ka të ngjarë të sjellë një kundërpërgjigje të ashpër nga ky grup militant që lufton bashkë me Hamasin, lëvizjen islamike që qeverisë këtë enklav bregdetare. Ushtria izraelite tha në një deklaratë se Harbid qëndronte pas disa sulmeve terroriste me raketa antitank kundër civilve izraelit. Të paktën tre palestinezë u vranë gjithashtu nga një sulm ajror izraelit në një makinë në qytetin e Gazës, të hënën, thanë mjekët pas një nate sulmesh të ashpër ajrore izraelite. Ushtria izraelite tha se militantët e Gazës kishin hedhur rreth 60 raketa drejt qyteteve izraelite brenda natës, nga 120 dhe 200 dy netët e mëparshme. Ushtria izraelite tha se nga sulmet ajrore të ndërmarra në rripin e Gazës sot herët në mëngjes ishin shkatruar më shumë se 15 kilometra tunele të militantëve, si dhe shtëpitë nëntë komandantëve të Hamasit. Banorët e Gazës i përshkruan sulmet si më të rëndat që nga fillimi i konfliktit. Pamjet e filmuara nga Associated Press afër kufirit mes Izraelit dhe Gazës tregonin automjetet ushtarake, përfshirë tanket, të cilat qëndronin në pritje. Ende nuk ka informacione për viktimat nga sulmet e sotme. Një ndërtesë trekatshe në Gazë ishte dëmtuar rënd. Banorët thanë se ushtria i paralajmëroi ata 10 minuta para goditjes dhe se të gjithë kishin dalë jashtë ndërtesës. Ata thanë se shumë prej sulmeve ajrore goditën tokat bujësore aty pranë. Sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken u bëri thirrje të hënën të gjitha palëve në konflikt të mbrojnë civilët dhe tha se Shtetet e Bashkuara po punojnë intensivisht për t'i dhënë fund dhunës. Shtetet e Bashkuara mbeten shumë të shqetësuara nga dhuna që po shkallëzohet. Janë qindra njerëz të vrarë ose të plagosur, duke përfshirë fëmijë që nxirren nga rrënojat, tha ai pas bisedimeve me ministrin e jashtëm të Danimarkës në Kopenhagë. Ai tha se Izraeli ka të drejtë të mbrojë veten, por shtoi se ishte i alarmuar për faktin që gazetarët dhe punonjësit mjekësor janë vënë në rrezik, sidomos pas shkatrimit nga Izraeli të një kulle në Gazë, ku kishte zyrat agjencia Associated Press dhe media të tjera. Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar holësisht shtesë nga Izraeli në lidhje me sulmin, tha sekretari Blinken. Anthony Blinken u takua sot në Kopenhagen me kryeministren daneze Mette Frederiksen. Bisedimet u përqendruan në çështjet ekonomike, ato që lidhen me sigurinë dhe klimën, si dhe nxitjen e vazhdueshme që administrata Biden po i bën përpjekjeve për të forcuar lidhjet me aleatët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Diplomati i lartë amerikan zhvilloi gjithashtu një takim me mbretreshën Margaret II, si dhe ka në plan që të vizitojë një laborator të materialeve kuantike në Universitetin e Kopenhagenit. Para se të nisej nga Washingtoni, zoti Blinken tha se Kopenhageni do të jetë ndalesa e parë në një udhtim që do të përqendrohet në forcimin e NATO-s, partneritetit në kuadër të vendeve të Arktikut, përballjes me krizën e klimës si dhe sfidat e tjera globale,
Pas Danimarkës, zoti Blinken do të zhvilloj një takim në Reykjavik të Islandës, ku do të marrë pjesë në takimin ministror të këshillit arktikut. Zoti Blinken pritet të zhvilloj gjithashtu një takim me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov. Departamenti i shtetit tha se takimi do të jetë një mundësi për të diskutuar rreth ndërtimit të një marrëdhënie më të parashikueshme me Rusinë, si dhe rreth fushave me interes të përbashkët. Amerikanët po përballen me udhëzimet e reja nga qendrat për kontrollin dhe parandalimin e smundjeve. Sipas udhëzimeve, amerikanët e vaksinuar plotësisht në pjesën më të madhe të rasteve nuk kanë nevojë të përdorin maska as në hapësirat e prëndshme. Vetëm 1/3 e popullsisë amerikane është vaksinuar plotësisht. 1/4, sipas anketave, thotë se kanë plan të marrë njërën nga tre vaksinat. Amerikanët, bizneset dhe zyrtarët e shëndetësisë u befasua njavën e kaluar kur CDC tha se individet e vaksinuar plotësisht mund të heqin maskat me disa përjashtime. Drejtoresha e CDC-s, Rochelle Walensky, thotë se udhëzimi është i lidhur me përgjegjësinë individuale. Nëse janë të vaksinuar, ata janë të siguruar. Nëse nuk janë të vaksinuar, ata rrezikohen dhe duhet të vënë maskat, ose më mirë të vaksinohen. Disa drejtues të shëndetit publik i kritikuan udhëzimet si shumë të papritura dhe konfuze, pasi nuk është e qartë se kush është i vaksinuar. Administrata e presidentit Biden ka thënë se nuk do të krijojë një pasaportë kombëtare për vaksinën. Udhëzimi i ri nga CDC ka ringjallur debatin rreth një certifikate vaksine në mënyrë që bizneset dhe të tjerët të dinë nëse njerëzit janë të vaksinuar. Sipas zonjës Walensky, udhëzimi nuk do të thotë që të gjithë të heqin maskat, por që çdo njeri të jetë përgjegjës për shëndetin e tij. Për të pa vaksinuarit, udhëzimi nuk ka ndryshuar, thot ajo. Në një dalje pa maskë javën e shkuar, presidenti Biden pranë nën presidentes Kamala Harris e përshkroi udhëzimin e ri si një ditë e shkëlqyer për Amerikën. Megjithatë, udhëzimet e CDC-s nxitën ndryshimin në të gjithë vendin. Disa dyqane thanë se blerësit e vaksinuar nuk kanë më nevojë të përdorin maska. Të tjerë thonë se nuk do të ndryshojnë rregullat ndërsa rishikojnë udhëzimet. Një sindikat që përfaqëson 1.3 milion punonjës të industrisë së ushqimit dhe tregtisë, tha se udhëzimi i ri mund të vërë në rrezik pjesëtarët e saj. Po kërkojmë bizneseve që ta bëjnë sa më të lehtë që punonjësit e tyre të vaksinohen, duke dhënë një ditë pushimi me pagesë. Jo të gjitha shtetet janë të gatshme të lehtësojnë kufizimet, përdorimi maskës dhe distanca fizike ende kërkohet për udhëtarët e transportit publik dhe në avion. Ndërkohë, disa shtete dhe biznese po përdorin metoda të ndryshme për të nxitur njerëzit që të vaksinohen, duke ofruar udhëtime falas me tren, birë dhe madje edhe para, ndërsa përpiqen të kthejnë normalitetin tek komunitetet e tyre. Autoritetet indiane po marrin masa ndaj ciklonit Tukti që po godet bregdetin perëndimor të vendit. Mijëra njerëz janë evakuar dhe programet e vaksinimit kundër COVID-19 janë mbyllur në disa zona. Për javë të tëra, India ka raportuar me qindra mijëra infeksione të reja me koronavirus dhe ekziston frika se qendrat ku do strehohen njerëzit për shkak të ciklonit mund të shndrohen në epiqendra të shpërndarjes në masë të virusit. Koronavirusi përhapet lehtësisht ku njerëzit qëndrojnë pranë njëri tjetrit. Ndërkohë, vaksinat kundër Covidit në dispozicion të programit ndërkombëtar për shpërndarjen e barabartë të tyre, Covaxit, po mbarojnë. Mungesa e tyre vjen kryesisht pasi prej disa muajsh Instituti Serum i Indisë nuk ka qenë në gjendje të përmbush detyrimet e tij globale mbi vaksinat për shkak të kërkesave të mëdha të brendshme për to. Mos pajtimet nërmjet Kosovës dhe Serbisë pa mundësuar miratimin e një deklarate të përbashkët rreth mos prekjes kufive të vendeve të Ballkanit perëndimor në takimin e presidentëve të rajonit të njohur si procesi Brdo-Brioni, një nismë me Slovenisë dhe Kroacisë. Takimi sotëm në Sloveni ishte rasti i parë që presidenti i Kosovës Vjosa Osmani dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ishin rreth së njëjtë stryez në cilën u diskutua artmëria europiane e rajonit, por dhe ide të jo zyrtare të kohëve të fundit për ripërsaktim kufish. Materialin e përgatiti për transmetim korrespondenti ynë Besim Abazi.
Presidentët e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe ata të Kroacisë e Slovenisë nuk arritën të merren vesh për një deklaratë përbashkët rreth kufive të vendeve të rajonit për shkak të qëndrimeve tërësisht të ndryshme të Kosovës dhe Serbisë. Kjo çështje është pjesë e diskutimeve në takimin e presidentëve të rajonit të Ballkanit Perëndimor, i njohur si procesi Brdo-Brioni, një nismë Slovenisë dhe Kroacisë si shtet anëtar të Bashkimit Evropian që synon forcimin e bashkëpunimit rajonal dhe nxitjen e dialogut politik midis rajonit të Ballkanit dhe bllokut 27 anëtarësh. Gjatë muajit të kaluar u ngritën shumë debate pas shkrimeve në mediat kroate e bosniake për një dokument jo formal, i njohur si non-paper, me siç thotë propozimi për ndryshimin e kufive në Ballkan. Por çështja nuk u përfshin deklaratën e përbashkët pas takimit të sotëm për shkak të kërkesës së presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, që në tekst të përfshihet angazhimi për mos ndryshimin e kufive të njohur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, por një qëndrim i tillë është kundërshtuar nga presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, me që një formulim i tillë do të nënkupton të njohin e Kosovës brenda kufive të Serbisë. Recimo da je agenda kosovske predsjednice Osmani bila nešto ambicioznija i da su... Të themi agenda e presidentes Kosovës Vjosa Osmani ishte më ambicioze dhe përshak të kundështimit të Serbisë, disa pjesë u deshte lijen jashtë. Kjo është një kompromis. Ne jemi këto të ndihmojmë shtetet që janë në proceset integruese. Problemet dypalëshe nuk mund të zgjidhen në kuadër të procesit Brdo-Brioni, tha presidenti kroat Zoran Milanović. Presidenti sloven, Borut Pahor, vendi i cili do të kryesoj bashkimin evropian nga Niko Riku, tha si kjo çështje hoq nga deklaratën, ndërsa ritheksoi kundërshtimin e tij ndaj çdo ideje për prekje të kufive. Megjithatë, presidentët miratuan një deklaratë që ka në thelb thirrjet për integrim të shpejtë të Ballkanit në bashkimin evropian. Mora Evropska Unia pospeshit proces shiritve. I bëjmë thirrje bashkimit evropian që të qaset Ballkanit Perëndimor si një tërësi, tha presidenti sloven, duke theksuar se bloku duhet të përshpejtojë procesin e zgjerimit, ndërsa vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të përshpejtojnë reformat. Gjashtë vendet e rajonit, Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Bosnia, Malizi dhe Serbia aspirojnë antarësimin në bashkimin evropian. Aktualisht, Malizi dhe Serbia në pritje të hapjes së kapitujve të rinë në negociatat në bashkimin evropian, ndërsa Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë në pritje të fillimit të këtyre negociatave. Por çështja ka ngecur në kundërshtimin e Bullgarisë për hapjen negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe kjo ka bërë që të psojë edhe Shqipëria, e cila ka përparuar në rrugën e saj drejt bllokut së bashku me Shkupin. Kosova është e fundit në proces, ajo pritet të vazhdojë bisedimet me Serbinë në pjesën e dytë të muajit qershor. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës të shpallur në vitin 2008, por të dyja palët janë të detyruara të kërkojnë një marrëveshje normalizimi si kusht për integrimet evropiane. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi. Në Shqipëri, Komisioni i Ankimimit dhe Sanksioneve hapi sot kutit e materialeve zgjedhore për 24 qendra votimi në Berat. Hapja e kutive u bë pas ankimit paraqitur nga Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila ka kërkuar shpalljen të pavlefshme të votimit në këto qendra, si dhe ripërsëritjen e votimit në të gjithë qarkun e Beratit, ku vetëm për disa dhjetra vota ajo nuk mundit të siguronte një mandat. Nga hapja e materialeve zgjedhore, ja vënë re parregullsi të ndryshme në disa qendra votimi, si mungesa e raportit mbylljes pajisjes identifikimit elektronik, mungesa e një proces verbali për kalimin në proces votimi manual, apo diku tjetër mungesa e raportit të hapjes dhe mbylljes pajisjes identifikimit elektronik, si dhe një tentativë për votim të dyfisht në një qendër votimi. Seansa për mbyllëse për ankimimin e LSI-s pritet të zhvillohet ditën e mërkurë, kohë gjatë së cilës edhe vetë Komisioni i Ankimimit dhe Sanksioneve do të vendosë se çfarë do të bëjë mëtej dhe nëse ka hapësira për të vijuar me një hetim më thelluar që do të mund të çonte në rinumërimin e votave në 24 qendrat për të cilat ka patur ankimim. Në Tiranë, një grup veprimtarësh dhe organizatash për të drejtat e njerëzit shënuan sot me një tubim në sheshin Skënderbej ditën ndërkombëtare kundër homofobisë. Ata shpalosën flamurin e tyre shumë ngjyrësh, simboli të drejtave të personave LGBTI, të cilët sipas studimeve më të fundit vazhdojnë të mbeten të përjashtuar nga shteti dhe të pambrojtur. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Veprimtarët e drejtave njerëzore dhe antarët e shoqatave LGBT zhvilluan sot në Tiranë tubimin e tyre periodik në ditën ndërkombëtare kundër homofobisë, transfobisë dhe bifobisë, duke shpalosur në mënyrë simbolike flamurin shumë gjyrësh, simboli lëvizjes së tyre botërore. Ky është viti i gjashtë kur veprimtarët organizojnë këtë tubim, edhe pse për shkak të kufizimeve të pandemisë Covid, marshimi i krenarisë nuk mund të mbahet.
Veprimtarët po krijojnë vit pas viti kështu një traditë periodike për të mbrojtur dhe promovuar respektimin e të drejtave të personave lesbian, gay, biseksual, transgjinore të tjerë. Shqipëria miratoi 11 vjet më parë ligjen për mbrojtjen nga diskriminimi të personave LGBT, por sot ata vazhdojnë të përballen me dhunë, përjashtime dhe veçime si dhe krime të urrëties në familje dhe në komunitetet ku jetojnë. Një në tre persona LGBT raportohet se është viktimë dhunës fizike në familje. Veprimtarët po huan se personat LGBT në Shqipëri janë për vitesh në mëshirë të fati dhe të pambrojtur nga ligjet, politikat apo institucionet të cilat nuk punojnë sa duhet për respektimin e të drejtave të tyre. Komuniteti vazhdon të jetë pre dhe të vazhdon të vuaj nga diskriminimi i hapur, dhuna, dhe kur themi dhuna, nuk është dhuna në një familje, por është dhunë në bazë komunitare, pra dhe në bazë shtetërore. Dhe për tek sa pa diskutim krimet e urrëties vazhdojnë të bëhen problemi kryesor. Nëse do të shikonim, le të themi në copza komunitetin, pa diskutim, komuniteti transgjinor është komuniteti që mbetet më i paraqyquari, më i diskriminuari dhe më i përjashtuar. Në këtë ditë ndërkombëtare u publikua edhe një raport 10 vjeçar mbi shkeljen e të drejtave të njeriut ndaj personave LGBT, ku Shqipëria renditet e para në rajon për diskriminimin dhe refuzimin e tyre dhe si një prej vendeve më homofobe të Ballkanit. Raporti i fundit tekst se gjendja sociale e ekonomike e personave LGBT është tepër e rëndë dhe në shkeljet plotë të gjithë standardeve ndërkombëtare. Gjendja u rëndua edhe më shumë gjatë pandemisë, kur jeta e tyre u rrezikua për shkak të mungesës së të ardhurave, ndërsa qeveria nuk miratoi asnjë mbështetje të veçantë për ushqimin apo strehimin e tyre. Pjesa dërmuese e prindërve shqiptar të anketuar dhe pjesa më e madhe e mësuesve nuk e përkrahin fëmijën e vet, sapo ta zbulojnë se ai është pjesë e LGBT. Sondazhet zbuluan që më shumë se gjysma e shqiptarëve besojnë se homoseksualët dhe lesbiket nuk duhet lënë të lirë të jetojnë ashtu siç duan vet, ndërsa 1/3 të anketuarve nuk pajtohen as pak me marrëdhëniet brenda të njëjtës gjini, çka e rendit Shqipërinë midis vendeve më homofobe në rajon. Për zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë. Procesi i vaksinimit kundër COVID-19-s në Kosovë, që po zhvillohet me durime ndërkombëtare, është shndruar në temë debatesh. Javën që lan pas, opozita kritikoi qeverinë mbi mënyrën e menaxhimit të vaksinimit që u shoqëruar me raste të gjata në Prishtinë. Por si po zhvillohet ky proces në qytetet e tjera të vendit? Korrespondentja jone Dira Blasa qëndroi sot në Mitrovicë, për nga na dërgoi dhe materialin vazhdim. Sabrije Murati u vaksinua të hënën në qendrën e mjekësisë familjare në komunën e Mitrovicës së Jugut. Ajo mori dozën e parë të vaksinës AstraZeneca me të cilën është furnizuar kjo qendër. Unë jam Sabrije Murati, e kom pas terminin së caktum orën, edhe erdha e mora vaksinën, jam e kënaqën, s'po një asë dhimbje asë kunqë. Vaksinimi në këtë qytet bëhet ndarazi në veriun me shumicë serbe dhe jugun me shumicë shqiptare. Banorët serb janë vaksinuar në Serbi, ndërsa shqiptarët e bëjnë këtë në të vetmen qendër të vaksinimit në jug. Drejtori i qendrës dr. Fevzi Sulejmani në një bisedë me Zërin e Amerikës tha se që nga fillimi i procesit një muaj më parë janë vaksinuar rreth 1000 persona. Po përgjithësi është të shku mirë. Po mendoj ditë të fundit ka floks pak më të shtur të interesimit për vaksinim, mirë po përgjithësi nuk kemi pas do një vështërsi e cila ka pas ndikim në ecurinë e këtij aktiviteti. Ofrohet domethënë për momentin këtë hapësirë, të cilën jeni duke e kemi vizitu, punohet në dy ndryme për çdo ditë punës, edhe parafarsisht brenda ditës diku 120 deri 130 persona. Unë quhem Rukije Mehmeti, jam nga Mitrovica. Deri që ta shumë mirë, shumë në regull, e qëpar vakcine se dime. I shala në bojnë hajrë, cëllat në adhanë. Mirë shumë, e kena bo terminin, pej 10 gjys, dhe 11 gjys, kanë thonë që vjenë. I shala është efektive, për që ta e marë, të shofim, ta shë masë. Zoti Sulejmani thot se interesimi i qytetarëve për vaksinim është më i lartë se sa mundësit që aktualisht i ka kjo qendër vaksinimi. Po saqërisht thot ai, interesimi është i lartë për vaksinën Pfizer, furnizimi me të cilën është tash për tash shumë i kufizuar. Synimi për vaksinimin e 60% të popullsisë deri në fund të vitit u ritheksua të hënën gjatë paraqitjes së programit të qeverisë në Parlamentin e Kosovës. Opozita ndërkaq kritikoi qeverinë për dështim në këtë proces. Në këto 55 ditë kemi arritur të sigurojmë 74.100 vaksina, ndërsa drejt në fund të këtij muaji do të kemi edhe 142.530 vaksina të reja, që gjithsej arrin në 216.630 vaksina.
Me këto dhe me pritjet që kemi për muajin qershor, jemi në rrugë të mirë për të garantuar imunizimin e 60% popullsisë në grup moshën e atyre që duhet vaksinuar deri në fundin e vitit 2021. Pamjet të shëmtuara të trajtimit të prindërve, të gjyshërve dhe të moshuarve tanë, ku ata shtyshin me njëri tjetrin, pa fajin e tyre, për të marrë një vaksin, tregon që vendi po lëviz drejt një katastrofe shëndetësore. Dhe kudo në botë, është detyrë kryeministrit të siguroj vaksinat dhe kryeministri me urgjencë do duhet të udhëtonte për siguroj vaksinat. Deri në fund të javës që po e lëm pas, në tërë Kosovën janë vaksinuar mbi 41.800 persona. Ndërsa nga gjithsejt 100.800 doza që janë premtuar për Kosovën në kuadër të programit COVAX, deri tash kanë arritur më shumë se 62.000 vaksina. Kosova tashmë ka marrë edhe një pjesë të mbi 95.000 vaksinave të zotuara nga Bashkimi Evropian, por mbetet vendi i fundit në rajon me numrin e të vaksinuarve. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca Mitrovic. Organizatat myslimane amerikane bojkotuan festën e së dielës në Shtëpinë e Bardhë me rastin e Fitr Bajramit që shënonte fundin e muajit shenjtë Ramazanit. Sipas tyre, kjo u bë në shenjë proteste ndaj mbështetjes së administratës Biden i jep Izraelit në konfliktin me palestinezët. Fitr Bajrami është zakonisht një kohë gëzimi dhe festimi për myslimane në të gjithë botën. Por këtë vit Fitr Bajrami është prishur, jo vetëm nga pandemia, por edhe nga dhuna e përshkallëzuar midis Izraelitëve dhe palestinezëve, duke bërë që disa organizata myslimane amerikane të bojkotojnë një ceremoni virtuale të Shtëpisë së Bardhë për Fitr Bajramin. Këshilli për marrëdhëniet amerikano-islamike u është bashkuar organizatave të tjera kombëtare myslimane amerikane në bojkotimin e festës së Shtëpisë së Bardhë për shkak të përgjigjeve zhgënjyese dhe shqetësuese të administratës Biden ndaj abuzimeve të të drejtave të njeriut nga qeveria izraelite kundër palestinezëve në Gaza dhe Jeruzalemin lindor. Duke filluar me Bill Clintonin në vitin 1996, presidentet amerikan kanë shtuar iftar në Shtëpinë e Bardhë. Këtë vit presidenti Joe Biden dhe zonja e parë Jill Biden zhvilluan një ceremoni virtualisht. Ne mund ta shohim frymën e kësaj dite tek miliona musliman amerikan që e bëjnë vendin tonë më të fortë çdo ditë, duke përfshirë kaq shumë punëtor të guximshëm të vijës së parë. Presidenti Biden pranoi se konflikti izraelito-palestinez ka një peshë të rëndë mbi muslimanët në të gjithë botën. Administrata ime do të vazhdoj të angazhohet me palestinezët, izraelitët dhe partnerët të tjerë rajonal për të punuar drejt qetësisë së qëndrueshme. Kështu në mira njerëz u ndodhen në qytetet kryesore të Shteteve të Bashkuara, duke përfshirë Washingtonin, New Yorkun dhe Bostonin, për të kërkuar që administrata Biden të bëjë më shumë për të adresuar abuzimet e drejtave të njeriut nga qeveria izraelite kundër palestinezëve. Ne jemi të lodhur nga vrasjet e të pafajshmëve, jemi të lodhur nga pushtimi. Ambasadori izraelit në Kombet të Bashkuara tha se Izraeli po vepron për vetëmbrojtje. Ai foli të dielën me Këshillin e Sigurimit, duke thënë se konflikti ishte i paramenduar nga Hamasi. This is not the first time that Hamas. Kjo nuk është hera e parë që Hamas qëllon me raketa vdekjeprurëse pa dallim dhe civilëve izraelit, ndërsa fshihet pas civilëve palestinezë. Gjatë fundjavës, presidenti Biden bisedoi me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu dhe udhëheqësin e autoritetit palestinez Mahmud Abbas. Po ashtu, i dërguari presidentit Biden ndodhi në rajon mes përpjekjeve diplomatike për të rivendosur qetësinë. Shtetet e Bashkuara duhet të ndërmarrin hapa të menjëhershëm. SBA duhet të luajnë rol në uljen e tensioneve, ndalimin e dhunës, që situata të mos dalë jashtë kontrollit. Paranisjes së dhunës, zoti Biden kishte bërë pak përpjekje për të rifilluar negociatat e bllokuara të paqes. Tani ai është në presion për të vepruar, jo vetëm nga myslimanët amerikanë, por edhe nga ligjvonësit në krahun progresist të Partisë Demokrate. Të nxitur nga vendimi në çështjen e vrasjes së George Floydit, të afërmit e viktimave të tjera të dyshuara të dhunës policore në Shtetet e Bashkuara duan që çështjet e tyre të rihapen, por nuk është e qartë nëse kërkesa e tyre për drejtësi mund të marrë përgjigje. Përpara se të ndiqni këtë material, ju njoftojmë se ai përmban fjalor dhe video që disa mund t'i konsiderojnë shqetësuese.
Leonard Shand u vra me armë zjarri nga policia më 26 shtator 2019. Vetëm disa hapa larg vendit ku janë tani motra dhe vëllai i tij, Tracy dhe Paul. Avokati i familjes i tregoi zërit Amerikës videon që kishte siguruar nga autoritetet. Ajo tregon një incident prej 40 minutash me 10 oficer nga 3 departamente të qarkut Prince George në Maryland. Ata kërkuan që Shand të dorëzonte të dy thika. Familja thot se policia përdori forcë të tepruar dhe acaroi gjendjen që përfundimisht shoi në vdekjen e tij me armë zjarri. E vran para se të mbërrinte ekipi ndërhyrjes. Ai nuk u beson të policëve, kështu që kjo do të kishte sjell një ndryshim të madh. Dhe mos harroni që ai nuk ishte në asnjë moment armiqësor. Ai u acarua kur u përpoqën ta godisin në makinë, kur u përpoqën ta shkelmonin. Në Shtetet e Bashkuara, sistemi i drejtësisë trajton rastet e pretenduara të brutalitetit të policisë si çështje penale ose civile, ndonjëherë si të dyja. Për shkak se është policia ajo që heton krimet, ka automatikisht një konflikt interesi. Familja e viktimës mund të ngrejë padi civile kundër një oficeri për çdo lloj viktimizimi që pson një individ dhe anëtarët e familjes së tij. Akuzat penale duhet të ngrihen nga qeveria. Polemika është se prokurorët mbështeten tek policia për të siguruar ato prova. Është dhe çështja e transparencës. Në Maryland dhe shtetet e tjera, një juri e madhe përbër nga qytetarë të zakonshëm analizon provat nga policia dhe prokurorët për të vendosur nëse policët duhen akuzuar. Problemi është se juria është sekrete. Ajo diskuton pas dyerve të mbyllura me një prokuror, asnjë avokat tjetër për viktimën. Juria e madhe votoi për të mos akuzuar oficerët e përfshirë në rastin Shand. Prokuroria e quajti procesin të plot dhe transparent dhe tha se nuk është e hapur për ta rishikuar atë. Eksperti për përdorimin e forcës analizoi çdo këndvështrim, shqyrtoi çdo video, çdo deklaratë të dëshmitarve dhe zbatoi ligjin. Sindikata e policëve ka kundërshtuar përpjekjet për të rihapur çështjet në gjithë vendin, përfshirë atë të zotit Shand. Shqetësojmë se kjo do të sillte rihapjen dhe mbajtjen hapur të çështjeve për një kohë të pacaktuar, derisa të merrej përgjigja që njerëzit duan të marrin, dhe sistemi ynë i drejtësisë nuk funksionon kështu. Ka pasur presion politik për disa raste shumë publike, si vdekja e Michael Brownit në Ferguson në vitin 2014, ajo e 12-vjeçarit Tamir Rice në Cleveland dhe vdekja e vitit 2015 e Freddie Gray nga dëmtimet e shtyllës kurrizore pas arrestimit të tij në Baltimore. Edhe kur një oficer nuk akuzohet nga juria e madhe, kjo nuk do të thotë që njerëzit nuk e kuptojnë se ajo që ndodhi nuk ishte e rëndë, dhe shpesh ndryshimi ndodh në gjykatën civile. Zgjidhja e çështjeve civile paguhet nga shtetet, qytetet dhe qarqet me sigurime ose para të taksapaguesve. I ashtu quajtur imunitet selektiv mbron oficer të veçantë nga përgjegjësia financiare personale për veprimet në detyrë. Është diçka shumë e diskutueshme, është një çështje që jo vetëm po trajtohet në nivel shtetëror dhe lokal, por edhe në shkallë vendi. Legjislacioni që shfuqizon imunitetin selektiv u miratua nga dhoma e përfaqësuesve në mars. Zonja Braveboy tha se qarku i saj po përmirëson trajnimin e policisë dhe po forcon njësitë e shëndetit mendor. Ajo gjithashtu mirëpriti paketën e reformës policore që miratoi Marylandi kohët e fundit. Motra dhe vëllai Leonard Shandit e din se ka pak shanse të fillojë një hetim i ri penal dhe shpresojnë të gjejnë drejtësi përmes një procesi gjyqësor civil. Por ata e din që ato nuk mund të jenë kur mjaft. Edhe një shpërblim financiar nuk do ta rikthente Leonardin. Është një jetë njeriu, kështu që çfarë mund ta kompensoj atë? Ndjej dhimbje në zemër sepse e di çfarë donte të bënte dhe çfarë po bënte me jetën e tij. Dhe jeta ju pre në mes dhe kjo është një gjë e tmerrshme, e tmerrshme. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, në YouTube dhe Facebook. Natën e mirë.